Ishte shumë e dhimbshme fyrja që ju bëri ministri Javlanovic nënave gjakovare. Aty nuk ishte fjala vetëm për nënat gjakovare, por gjitha nënat shqiptare. Automatikisht ta shkarkojmë Javlanovicin. Ne sot prej këti vendi qeverisë Kosovës i japim afat 48 orë, i japim ultimatum 28 orë deri të hënën me 26 janor në ora 16 në ora 4 mazdite. Pra, deri të hënën në ora 16, qeveria i sa Mustafës ka afat që ta shkarkoj Aleksandar Javlanovicin prej qeveris dhe ta sjell në kuvend të Republikës lishin për trepqin si ndërmarje dhe shanë publike, lishin për trepqin që e lidh trepqin me kuvend të Republikës. Kush është për? Në mbrojt Trepqen, që është pasuri e Kosovës. Dhe po të punot Trepqa, po të punot Trepqa, po sinit Kosova është ka mu zhvillue ekonomikisht, politikisht të gjitha kanë mujë. Pa Trepqen, Kosovë nuk ka. Serbia nuk ka bull luftën për tjera teritore, pas për Trepqe. Po djetë ku e ka qitë pikën kryesore, Serbia sot mund në Trepqe.